ish ministri për Europën dhe punët e jash Ditmir bushati. Thot se fitorja zjedhjeve nga shqiptarët në tuz është një hapi madhë për para dhe tregues i pjekurisë politike të udoheqës së partive shqiptare në Malin e Zi. Në një status në Facebook, Bushati shkryuan se forumi shqiptar malsia na bashko në bashkona rriti një rezultat historik dhe më shprezëdhënës për shqiptarët në rajon. Gjisesi, a deklaron se për para i pret një sfide madhe. Ndërko, Bushati saktësish në postimin e ti ka shkryuar. Mesajë vjen nga Tuzi, ku forumi Shqiptar Malsia në bashkon, arriti një rezultat historik, është pa dyshim më shpres dhënësi për Shqiptarët në rajon, pas formësimit të platformës së bashkëpunimit të faktorit politik Shqiptar në Macedoninë e Veriut në fillimin e vitit 2017. Këj hapi malë për para, është reguës i pjekuris politike të udhëhej që së partive shqiptare në Malinezi dhe në të njëjtën ko, burim frimëzimi për fuqizimin e mëtejshëm të kohezionit të faktorit shqiptar në rajon si kontribut për stabilitetin demokratik dhe përkatsisht euroatlantik. Angazhimi i diasporës për fitore në koron në tuz për bën një shëmbull të vërtet të manifestimit të vedijes kombëtare, lark paradave e përbetimeve pa përmbajtje. Tuzi në tregoj qarë gjithashtu nevojën për të ndarë politikën e ditës nga prioritetet kombëtare. Tashmë, para shqiptareve shtrojt një sfit edhe më e madhe në horizont. Ajo e drejtimit, zhvillimit dhe modernizimit të tuzit për mes bashkëpunimit dhe bashkëtesis pëshembulore me malazezet e të gjithë grupimet e tjera etnike.